Universiteti i Europës Juglindore në Tetov ka hapur dyert këtë të premte për të gjithë maturantat e vendit. Para maturantëve janë prezantuar programet studimore në këtë universitet dhe oferta akademike. Me këtë rast, rektori i Universitetit e Europës Juglindore, Abdulmenaf Bexheti, tha se në qendër të fokusit janë studentët, pasi që trajtohet individualisht secili student. Ai mëtej tha se resurset njerëzore, ambienti, programet studimore, rregullshmëria e procesit arsimor, kurse mbi 80% e studentëve janë prezent në kabinete. Ndjekin 14 javë semestrin, dëshmon se kemi të bëjmë me një proces cilësor arsimor. Mënyra e të studiuarit në UJL, duke filluar nga strukturat programore, me njohuri bazike të shkatësive të studentëve, e ka dëshmuar edhe tregu i punës. Raportet e rregullta të tregut punës na flasin se rreth 80% të studentëve të UJL-it punësohen që 3 muajt e parë pas diplomimit, në një shkallë të papunësueshmërisë shtetit me 13%. Pra kjo është diçka e dëshmon vetvetiu. Risit vazhdojnë në 2 programe specialistike, programi 1 vjeçar i shkencave shëndetësore dhe programet e masterit të psikologjisë. Në ndërkohë, kryetari i Parlamentit Studentor të Universitetit të Europës Juglindore në Tetov, Agron Muharemi, tha se ky universitet ofron shumë mundësi. Maturantët duhet ta zgjedhin Universitetin e Evropës Juglindore për shkak që ofron shumë mundësi, të cilët këto mundësi jo vetëm në Maqedoni, po edhe në rajon nuk i kanë shumë universitete, sepse këtu studenti është në radhë të parë dhe çdo herë fjala e studentit, gjithashtu edhe ne si Parlament Studentor i përkrajmë çdo iniciativë studentëve dhe programet që ofron universiteti jonë, ka disa lloje të programeve ku i plotësojnë të gjitha kushtet, domethënë me standarde, secili fakultet ka kushtet maksimale, kështu që të gjithë bëj apel të gjithë maturantët që ta zgjedhin Universitetin e Evropës Juglindore. Gjatë ditës shumë maturantë nga gjithë vendi vizituan kampusin universitar të UEJL-s, ku pritën nga drejtuesit dhe stafi akademik, të cilët prezantuan ofertën para tyre.